Nasip Naço do të jetë kandidati i Partisë Socialiste për deputet në qarkun e Beratit, në krah të Blendi Klosit. Në ditën e ujit, Bekuar, ish-Ministri i Drejtësisë, deputeti i këtij qarku për 3 mandate, madje duke kryesuar listën. Si dhe përfaqësues i lartë i lëvizjes socialiste për integrim, Nasip Naço zyrtarizoi atë që përflitej prej kohësh, kalimin tek Partia Socialiste. Sot jam me zotin Klosi, po do jem dhe në të ardhmen në krah të zotit Klosi. Do vazhdoj që të jem në krah të majtës progresive, e cila i ka dhënë tonin Shqipërisë në këto vite. Dita, por dhe vendi që kishte zgjedhur për të bërë publik të vendim, u duki llogaritur mirë. Ndoshta kjo për t'i dhënë një mesazh ish-kryetarit partisë së tij, presidentit Ilir Meta, i cili ishte në Berat për të marrë pjesë ashtu si Naço e Klosi në ceremoninë e përvitshme të hedhjes kryqit në Luminosum në ditën e ujit Bekuar. Vetë ish-ministri thotë se fitoria i takon Partisë Socialiste, me sa duket, dëshira për qenë krah fituesve e ka nxitur të hedhë të hap. Nga sondazhet ja bërë dhe nga mesazhet që më vinë, më kërkojnë që të përfaqësoj të pjesë të elektoratit dhe nuk jam pak, po janë rreth 70% të atyre që kanë votuar dhe që duan të votojnë për të majtën progresive. Shqipëria nuk ka më nevojë për eksperimente politike, nuk ka nevojë për njerëz që janë vasal të dikujt tjetër. Edhe drejtuesi politik i Beratit, ministri Blendi Klosi, e shesi një vlerë të shtuar për Beratin afrimin e Naços në Partinë Socialiste. Mikpritje kolegëve tanë të cilët mbështesin e diramën kryeministrit dhe fitoren e Partisë Socialiste në 25 prill, është më se mirë pritur. Ne do të arrim objektivin tonë për 5 mandate në Berat. Naço është i dyti ish-ministri i lëvizjes socialiste për integrim, që largohet nga kjo forcë pas djegjes së mandateve parlamentare në 2019-ën. Lefter Koka po ashtu nuk pranoi të hiqte dorë nga mandati deputetit dhe në shumë votime të rëndësishme ka bashkuar votat me mazhorancën socialiste në parlament.